Durimi është pishtar, mbliquës është lumëtëri dhe shpresë. Bele durimi, thotë, është jeta e dytë e njeriut. Nëse dikush do me jetu për s'dyte, leta instaloje, takon konsiderat durimin, i duke së kërse imri dytë. Një person, thotë një person, i cili donte divërcohet nga shoqja. Mu shkurzu, mu ndo prej grujës. Shoko që donte që mu divërcu ishte se, shoqja, thotë, gruja ime është e padurushëm, thotë. Edhe, sëmë për shasë në syma. Mi po, kur shkoj mu konsultu, tek një hoqë, a i hoqëja ka zë këta jetin. Këshere, inëme, ju ofë sabirune, e gjëra unë, bigari e hesa. Ty mund është ama për të ka zë një recept tjetër. Allah i po thotë, ata të cilën bajnë sabër, të i pikët e fundit, shpërlimi të jyre është pa hesabë. Jo, pa hesabë. Po, edhe, tregon thot vetë personi, pasi që dola nga i ditur i djetari, me vetë i thash, përse mos ta provoj edhe njerë, një muaj resht, e trajtova gruën me buci, dhe vetës ti me usheva i din se, nuk duhet me shkurzu gruën. Ja, dhe i fura trunit e, ja, be s'pa me shtu gruën, ja, be s'ka shanta, ja, ja. Pas një farkohë e thot, filluam të falmi rishta zi bashkë, filluashme mu falë bashkë me gruën. Mandaj filluam dhe të shëtisim bashkë. Gjë që nuk e bënim me kohë, me vitet të tëra. Ja, be, ma ta me dalë. Po ta shfidu me dalë ma ta. Disa kohë më voni, thash, për Zotin, e kam vështirë të jetoj pa tyje. O, shikuarite, bile kam ranë, më lëngu për tyje. Allah më se baftë, më lërgu se me dekti. Kështu tha, e kuptova, thellë, a jetin, vërtet, Allah ishë problemë, dorimtarë, pa logëri pa esa. Andaj të gjithë njerëzit, të cjetë kanë smundje kronike, të bëjnë sabër dhe të dorojnë vetëm për Allah, e të mësojnë këta vetë nga i dërguri Allahot.